Ministri i punëve të jashtme Bujar Osmani sot i përsëriti qëndrimet se qeveria do të vazhdojë në rrugën drejt integrimit në Bashkimin Evropian. Sipas tij, edhe pas bllokadës së Bullgarisë, qeveria e Republikës së Maqedonisë së Veriut nuk do të heqë dorë nga antarësimi në Bashkimin Evropian. Do të tejkalojnë edhe këto dallime, para mendoni se çfarë do të ndodhë nëse nga NATO hiqni dorë në këto 30 vitet e fundit. Tani nuk do të ishim vend antar i aleancës, ose kur Franca përdori veton të hiqnim dorë. Ne vazhduam në këtë rrugë dhe më pas morëm edhe rekomandim. Tani nuk heqim dorë, tha Osmani. Osmani gjithashtu tha se edhe përkundër gjasave teorike nuk pret që Bashkimi Evropian të miratojë kornizën negociuese për Maqedoninë e Veriut, as në mbledhjen e Këshillit Evropian. Sot nuk presim vendim, megjithatë mbetet edhe Këshilli Evropian të enjtë në takimin e kryeministrave dhe të krerëve shtetror që paraqet një mundësi teorike, në të cilën mund të hapet çështja dhe pse gjasat janë shumë të vogla siç po kalojnë ditët, deklaroi Osmani. Zëvendës kryeministri për çështje evropiane Nikola Dimitrov sot tha se edhe përkundër dështimit që të miratohet korniza negociuese për Maqedoninë e Veriut, vendi mbetet i përkushtuar në procesin e antarësimit në Bashkimin Evropian. Ne negociojmë me BE-n që Maqedonia jonë të europianizohe që të imponoj vlera gjytësorin dhe principet. Nëse sot antarësojmë, situata në vendin tonë do tjetë njëjtë, procesi në vete për ne është me rëndësi, kuptohet që nuk heqim dorë dhe nga procesi antarësimit. Pozicionet tona janë në principe të qarta si kristale në të drejtë për vetë vendosje. Do të vazhdojmë të bisedojmë me Bullgarinë fqinje dhe do të vazhdojmë të bindim. Nuk mundet që drejta e vetë vendosjes të bëhet pengesë për integrimin evropian ose për fqinësi të mirë, tha Dimitrov. Ndryshe vendimi për të miratuar kornizën negociuese të Bashkimit Evropian për Maqedoninë e Veriut është bllokuar nga Bullgaria, e cila kërkon që disa çështje bilaterale që ka me Maqedoninë e Veriut e që lidhen me identitetin dhe gjuhën, të jenë pjesë e kësaj kornize. Bashkimi Evropian mund të miratojë kornizën e saj negociuese, vetëm në pajtimin e të gjitha shteteve antare. Në mbledhjen e sotme të Këshillit për çështje të përgjithshme të Bashkimit Evropian, debati i zgjerimit është hequr nga agjenda dhe shfaqet vetëm si një pikë informacioni, që lënë të nënkuptohet se edhe sot nuk do të miratohet korniza negociuese për Maqedoninë e Veriut.